Sot është dita botërore e teatrit dhe artistët e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës janë bërë bashkë për të festuar këtë ditë, por dhe për të festuar çmimin e publikut në festivalin Bar Kombëtar Teatror Online Mojsiu On. Për herë të parë në Shqipëri, si pasoj e situatës pandemike, u zhvillua festivalin Bar Kombëtar Teatral Online i tituluar Mojsiu On, i cili u zhvillua në datat 23 shkurt deri në 16 mars, ku morën pjesë 21 trupa. Teatri i qytetit Aleksandër Mojsiu mori një çmim mjaft të veçantë, çmimin e publikut me komedinë Martesa të dramaturgut të madh rus Anton Çehov në regjinë e regjisores Driata Dervishi. Për të uruar trupën, kryetaria e bashkisë së Durrësit Emiriana Sako zgjolli pikërisht ditën simbol, 27 marsin, që njihet si dita botërore e teatrit. Në ceremoninë e kësaj dite, Driata Dervishi, regjisore e teatrit, u shpreh rreth simbolikës së kësaj dite dhe mesazhin që është përcjell sot. Është një ditë shumë e veçantë për të gjithë ne. Sot është dita botërore e teatrit, që prej vitit 1962 festohet kjo ditë. Instituti Ndërkombëtar i Teatrit në Paris zgjedh çdo vit, që nga ai vit, një personalitet të rëndësishëm të teatrit për të thënë një mesazh. Një mesazh për një nga format më të bukura të artit, teatrin. Ky mesazh lexohet me datën 27 mars dhe përkthehet në pothuajse të gjitha gjuhët e botës. Këtë vit instituti ka përzgjedhur një aktore të madhe të skenës, një aktore të njohur të filmit, të ekranit, fituesen e çmimit Oscar në vitin 2007, Helen Mirren. 27 mars 2021. E gjithë kjo periudhë ka qenë një situatë mjaft e vështirë për të gjitha artet skenike. Artistë shumë, teknik, mjeshtra të prapavijës, po përpëliten që të mbijetojnë në një profesion të mbushur tashmë plot me pasiguri. Por ndoshta pikërisht kjo pasiguri e vazhdueshme i ka bërë artistët më të zotët për të mbijetuar kësaj pandemie me mençuri edhe kurajo. Imagjinata e tyre është ndruar në këto kushte drejt formave të reja krijuese, argëtuese, dhe kjo edhe falëndimës madhe të internetit. Njerëzit i kanë rrëfyer historinë njëri tjetrit, që nga qasti i parë kur u shfaqën në këtë planet. Kryebashkiakja Sako ka bashkëbiseduar me aktorët dhe regjisorin e kësaj trupe dhe u shpreh se do të vi shumë shpejt dita që teatri i Durrësit të jetë sërish në skenë mes shfaqjeve të suksesshme që do t'i dhuroj artdarsve. Në ditën ndërkombëtare të teatrit ju uroj që të gjithëve dhe për çmimin që keni marrë në festival, pavarësisht se ka qenë një periudhë shumë e vështirë për gjithë ne, ashtu edhe për aktorët dhe për teatrin. Shpresojmë që me kalimin e pandemisë, me procesin e vaksinimit që ne e kemi filluar, të kemi mundësi që gjatë periudhës verës dhe mëtej të japim publikut tonë emocione tashmë nga skena dhe jo vetëm online. Në këtë ditë dua t'ju falenderoj dhe për punën që bëni dhe t'ju uroj sukseset më tejshme në punën tuaj dhe t'japim sa më shumë emocione qytetarëve të Durrësit sepse që të gjithë meritojnë. Ndërsa, drejtori i Pallatit të Kulturës, Elio Bajramaj, u shpreh se ndonse në situatë pandemie, teatri i Durrësit Aleksandër Mojsiu ka treguar vlerat e tij. Brenda këtij viti të vështirë, ne si teatër kemi shfrytzuar maksimalisht mundësitë e internetit për të komunikuar vazhdimisht me publikun. Nga ato tregimet e Çehovit, tek 36 letrat e mbrëmjes, nga koncerti i homazh për viktimet e tërmetit, tek urimi ëndra me rastin e vitit të ri, nga cikli intervistave aktorët për aktorët, i cili do të vijoj të këpucët e kuqe, e nga këpucët duke vijuar sante me mesajet e domethënëse nga personalitetet të mëdhenj të teatrit botëror. Me fakte mund të themi se jemi i vetmi teatër që kemi ditur me cicinë e dinjitet të kryojmë një imazh dhe më të veçantë të teatrit tonë.